Zbulohen 5 raste të tjera me koronavirus në Shqipëri, duke quar në 64 numrin e të prekurve. 32 pacient po trajtohen në spitalin infektiv, 3 prej të cilëve në terapi intensive. Të tjerët po ndjekin rekomandimet e mjekëve në shtëpi. Kufizimi i lëvizjeve dhe paralajmërimet për gjoba edhe për këmbësorët japin rezultat. Rrugët e Tiranës dhe të qyteteve të tjera janë boshatisur pasi qytetarët u kanë dhënë fund shëtitjeve në lulishte si në ditë pushimesh. Qeveria greke jep 400 milion euro për të ndihmuar biznesin. Punonjësit e sektorit privat që qëndrojnë në shtëpi do të paguen me 800 euro në muaj, ndërsa janë hequr pagesat për kontributet shëndetësore dhe janë ulur taksat për disa biznese. 2 medikamente japin rezultate në kurimin e pacientëve të prekur nga koronavirusi në Itali. Remdesivir shëroi një 79 vjeçar, ndërsa në Francë virusi shkatërrohet nga klorokina, një ilaç i përdorur kundër malarjes. Profesioni i mjekëve është i pari i rrezikuar nga koronavirusi, ndërsa pas bluzave të bardha renditen policët, shitësit, zjarfikësët e profesionet e tjera të sektorit të ndihmës dhe shërbimit. Të nderuar teleshikues, ju përshëndes të gjithëve dhe mirë se vini në këtë edicion informativ këtu në televizionin Klan, ku do t'ju njohim me zhvillimet kryesore. 2 persona të cilët u konfirmuan me COVID-19 në Kavaj janë dërguar në qendrën spitalore universitare Nën Tereza pasi gjendja e tyre është rënduar. Ministria e Shëndetësisë ka njoftuar se ka edhe 2 shtetas italian të cilët në vendin tonë janë prekur me koronavirus. 5 raste të reja me koronavirus janë identifikuar në 24 orë të fundit nëpërmjet analizave laboratorike të Institutit të Shëndetit Publik. Në total, numri të prekurve ka arritur në 64. Janë konfirmuar 5 raste të reja me COVID-19. 3 shtetasit italian që ndodhen aktualisht në Shqipëri, një 80 vjeçar dhe një 42 vjeçar nga Kavaja. Deri në këto momente janë Tiranë 45 qytetar, Durrës 5 qytetar, Lushnjë 2 qytetar, Elbasan 2 qytetar, Fier 6 qytetar, Rogozhin 2 qytetar dhe Kavaj 2 qytetar. 2 prej pacientëve të rinj të zbuluar se janë prekur nga COVID-19 kanë patur nevojë për ndihmë mjekësore të specializuar dhe përpasoj janë transportuar nga Kavaja në shërbimin infektiv në Tiranë. Në spitalin infektiv, pranë qendrës spitalore universitare Nën Tereza, ndodhen 32 pacientë të shtruar, 3 prej të cilëve ndodhen në terapi intensive, por asnjëri prej tyre nuk është në respiracion të drejtuar. Pjesa tjetër e të smurve gjenden në pavion në gjendje të stabilizuar deri në këto momente. Që për zbulimit të rastit të parë me COVID-19 në 9 mars të këtij viti, në vendin tonë 2 persona kanë humbur jetën. Gazetarja e televizionit Klan Brunilda Cami ka ndjekur ditë pas dite rastet e të infektuarve dhe mënyrën se si ata po trajtohen. Ajo ndodhet aktualisht në spitalin infektiv në qendrën spitalore universitare Nën Tereza. Do ta kemi në lidhje të drejtë për drejtë për të marrë të tjera detaje. Në fakt, duket se situata tashmë është rënduar, ka patur edhe raste të shtuara. Ajo do të na jap disa informacione se si do të jenë trajtimet, a do të përballohet ky kapacitet. Ka patur një shkëputje në lidhjen e drejtë për drejtë. Ne do të presim vetëm pak sekonda sa të përgatitet. Ju rikujtoj edhe një herë se ka raste të shtuara, pra në atë që ka qenë njoftimi i ministrisë gjatë ditës së sotme. Nuk e di nëse e kam Brunildën në lidhje të drejtë për drejtë, po. Bruna, të përshëndes, tashmë situata duket se ka agravuar, tashmë ka raste të reja. A ka kapacitet spitali infektiv për ta përballuar situatën? Atëherë, sigurisht që çdo ditë ka raste të reja të konfirmuara me COVID-19 dhe po ashtu çdo ditë po shohim që po rritet edhe numri i personave që kanë nevojë për hospitalizim. Aktualisht në shërbimin infektiv janë të shtruar 32 pacient në këtë godinë, por godina 4 kaçe disponon 120 shtretër, pra mund të themi që jemi ende larg 50% të godinës për që do të shërbej dhe shërben edhe aktualisht vetëm për personat që janë të prekur nga koronavirusi dhe kanë nevojë për trajtim të specializuar. Megjithatë është thënë që do të ketë shërbim edhe në qendrën spitalore universitare Shefqet Ndroqi në kryeqytet. Kur pritet që të jetë gati ai, Bruna?
Atëherë, sipas skenarëve të Ministrisë së Shëndetësisë dhe ekipit teknik dhe task force-s, Spitali Universitar Shefqet Ndroqi do të jetë edhe spitali COVID-2, që do të shërbej për trajtimin e personave të prekur nga koronavirusi në vendin ton. Aktualisht ka filluar mobilizimi dhe do të lëvizen të gjithë pavionet dhe shërbimet që gjenden në Spitalin Shefqet Ndroqi për të kaluar pastaj në një moment të dytë edhe ai spital, kur të jemi afruar thuajse mbushjes 120 shtretërve që ka infektivi për të hapur COVID-2 në Shefqet Ndroqi. Aty më pas do të punësohen dhe do të vihen në shërbim të pacientëve të gjithë ata mjek, infermier dhe staf teknik të cilët janë vetë ofruar pas thirrjes së Ministrisë së Shëndetësisë për të punuar në vijën e parë kundër COVID-2. Deri tani janë mbi 2200 persona, pra mjek, infermier dhe staf teknik që janë ofruar për të punuar në atë spital. E qartë. Mirë Bruna, unë të falenderoj për informacionet që na përcolle në studio dhe ndalemi tani tek masat e qeverisë të marra ditën e djeshme, ai i kufizimit të orarit deri në orën 10 për kombësorë. Duket se është zbatuar ditën e sotme, do të ndiqni një vëshkim të përgatitur në kryeqytet. Sa po ora shkoi 10, bizneset ulën qepenat kudo në kryeqytet. Mbërriti ora kur askush nuk lejohej në rrugë. Qëndruan hapur vetëm farmacit, furrat e bukës, apo pak markete që ju shërbejnë qytetarëve për nevojat të domosdoshme. Qytetarët që nuk respektuan orarin, u paralajmëruan sërish nga makinat e autorizuara për të respektuar rregullat e për të evituar grumbullimet. Kam gati 10 ditë që s'kam dalë nga shtëpia, vetëm sot. U desh të dilja patjetër, se s'ka kush më shonis. Unë isha e smur nga një dhëmball dhe vajta te Nën Tereza, mi po s'mjafton 2 orë nga parku te Nën Tereza. Juve ju ndaloi pak më parë makina e bashkisë, çfarë ju tha? Makina e bashkisë sa në mënyrë kategorike nuk duhet të qëndroni në rrugë. Duhet të largoni sa më shpejt në shtëpi. 165 shtetas në të gjithë vendin u gjubitën nga policia e shtetit me 10.000 lek, pasi nuk respektuan kufizimet e orarit të lëvizjes. Një maskë u ndërmarrë për të parandaluar përhapjen e koronavirusit. Ashtu pra sikurse e ndoqëm, disa qytetarë janë gjobitur. Do të marrim të tjera detaje nga gazetarja Rashela Sheu, e cila ndodhet në terren. Rashela, përveç rasteve sporadike të cilat ne i kemi ndjekur, cila ka qenë arsyet kryesore për cilën janë gjobitur disa qytetarë, cilët e kanë shkelur rregullin, cilat kanë qenë arsyet të cilat i kanë shtyrë ata që të dalin në qytet? Konkretisht janë 165 qytetarë këmbësor që lëvizin në këmbë gjatë ditës së sotme në gjithë vendin që janë gjobitur. Fillimisht ata janë dalur nga policia, e cila duhet thënë që sot ka shërbyer edhe si sensibilizuese dhe paralajmëruese kundrejt gjobave. Janë pyetur nëse janë në dijeni të këtyre masave kufizuese për sa i përket lëvizjes së tyre, por ka rezultuar në fakt që një pjesë e këmbësorëve nuk kanë pasur arsye të fortë për të lëvizur në momentin kur ato janë parë në rrugë. Dhe duke qenë se nuk kanë pasur një arsye të motivuar për sa i përket, po them, urgjencave mjekësore që në këtë rast janë të toleruar për sa i përket situatës izoluese, ata janë gjobitur në masën prej 10.000 lekësh. Pra bëhet fjalë për arsye, ka qenë një orar që i ka kapur në rrugë duke shkuar në banesat e tyre, ose thjesht kanë qenë individ të cilët nuk kanë respektuar masat e vendosura. Dhe duhet thënë, në sheshin Skënderbej, gjatë një periudhe kohore në cilën u ndodhem, ka pasur lëvizje të këmbësorëve, jo të shumë, sigurisht, duket në fakt që lëvizjet janë shumë të rralla, por është vënë edhe duket totalisht ndryshe nga dita e djeshme në fakt situata nga ajo çfarë po shohim nëpërmjet ekranit, Rashela. Por kush mund të lëviz gjatë orarit të kufizimit dhe a mund të ketë një autorizim të posaçëm ashtu sikurse ndodh edhe me automjetet? Në lidhje me autorizimet për këmbësor, deri në këto momente nuk ka, pra ka vetëm për automjetet, dhe për automjetet duhet thënë në fakt që autorizimet janë shumë të kufizuara, janë edhe vetë makinat të cilat shpërndajnë mallra dhe ushqime, është e këshillueshme që t'i kryejnë këto përpara orës 10, ndërkohë që për këmbësorët është e tolerueshme në rast se ka një motivim shumë të fortë dhe janë kryesisht nevojat mjekësore, të cilat i detyrojnë ata që të dalin nga banesat e tyre, t'ju drejtohen disa lloj dyqaneve apo bizneseve, siç mund të jenë farmacit, mund të jenë furrat e bukës që kanë qenë të hapura edhe gjatë ditës së sotme, por të pamotivuar nga shkaqe të tjera.
E qartë, mirë, Rashela, unë të falenderoj për detajet që na përcollën në studion, e në fakt kemi parë një panoram në kohë reale se si është dukur Tirana në këto momente, por kemi bërë edhe një vëzhgim gjatë orëve të tjera të ditës, në fakt duket totalisht e boshatisur, shpresojmë që kjo të jetë një masë efikase në parandalimin e përhapjes së koronavirusit. Do ndjekim disa pamje pa koment. Duken pamje të trishta, por në situatën në të cilën ndodhemi në fakt është pozitive që qytetarët të qëndrojnë në shtëpi, në fakt gjobat, por edhe policia kanë arritur që edhe këmbësorët të cilët ishin ditën e djeshme në përrethe duke lëvizur në përlulishte, t'i ndaloj duke i bërë që të vetë izolohen, janë të pakta ata të cilët e kanë thyer urdhrin. I ndjekim. Rrugët e Durrësit, bulevardet apo sheshet janë zbrazur plotësisht nga kalimtarët. Ndryshimi orareve lëvizëse për këmbësorët u vendosura nga qeveria për parandalimin e prapjes së koronavirusit, shoqëruar me masa administrative i kanë ndërgjegjësuar durrësakët. Kjo ka bërë që rrugët të jenë bosh dhe në qarkullim mbeten vetëm personat apo automjetet autorizuara në shërbim të komunitetit. Elbasani po ashtu i është nënshtruar vetë izolimit. Në oraret e ndaluara nuk ka më qytetar në lëvizje. 8 persona që nuk janë bindur urdhrit për të qëndruar në shtëpi janë ndërshkuar nga policia. Rregullat e vendosura nga qeveria janë respektuar edhe në Lushnjë e Fier, ku mëngjesi së enjtes i ka gjetur ambientet publike të zbrazura. Megjithatë, kontrollet policore janë vendosur në rrugët urbane dhe interurbane për të monitoruar lëvizjet, duke vendosur gjoba për kudo nuk respekton vendimet e qeverisë. Nëse një ditë më parë në Korçë, parqet dhe lulishtet ishin plot me qytetarë, sot ofrohet një tjetër panoram. Ora 10 i ka gjetur të mbyllur në banesat e tyre. Pas dyndjes së qytetarëve në rrugë të Mërkurën, kryeministri Rama njoftoi se dalja e këmbësorëve do të kufizohet vetëm në fashat orare 16 dhe 16 me 18. Autoriteti i konkurencës ka vënë nën hetim tregjet farmaceutike nisur nga abuzimi i çmimeve me dezinfektantët, por edhe me maskat. Në një tjetër vendim, konkurenca ka detyruar ndërmarrjet që të rikthejnë edhe çmimet drejt kostos. Autoriteti i konkurencës ka hapur hetim për tregun e shitjes me shumicë dhe pakicë të materialeve paramjekësore. Një ditë më parë, komisioni është mbledhur duke pasur si shkak denonциmet e shumta të qytetarëve dhe medjeve për rritjen e çmimeve të maskave, dezinfektantëve dhe alkoolit. Nga verifikimet e bëra në terren, është konstatuar rritje e pajustifikuar e çmimeve, si nga depot dhe nga farmacitë. Tregu ka mungesë të materialeve në nivelin e tregtisë me pakicë dhe ka rritje të pajustifikuar të çmimit në të gjitha nivelet e tregtimit të këtyre materialeve. Në një tjetër vendim, konkurenca ka vendosur që të ndalojë abuzimin me çmimet nga ana e tregtarëve, ku nëse konstatohet rritje e pajustifikuar, këto ndërmarrje do të gjobiten menjëherë me 10% të xhiros vjetore, ndërsa kërkon rikthimin e çmimeve të mëparshme. Me qëllim shmangjen e abuzimit në zinxhirin e tregtimit, detyrohen të gjitha ndërmarrjet që veprojnë në tregun e importit dhe shitjes me shumicë të materialeve paramjekësore të jenë transparent në vendosjen e çmimit të shitjes. Hetimi do të shtrihet që nga janari i këtij viti deri në fund të muajit maj. Qeveria greke ka prezantuar një paket financiare me 400 milion euro për të ndihmuar biznesin, i cili është goditur nga masat e ndërmarra në parandalimin e përhapjes së koronavirusit. Punonësit e sektorit privat, të cilët janë të detyruar që të qëndrojnë në shtëpi, do të paguhen me 800 euro në muaj, ndërsa janë hequr pagesat për kontributet shëndetësore dhe janë ulur edhe taksat për disa biznese.
ndihmë financiare prej 800 eurosh për punonjësit që janë të detyruar të qëndrojnë në shtëpi dhe pezullim të taksave për pagat dhe të pagesave të sigurimeve shoqërore janë masat e ndërmarra nga qeveria greke për të luftuar recesionin ekonomik që po shkakton pandemia. Paketa arrin një vlerë të përgjithshme prej 3.8 miliard eurosh. Ministri grek për zhvillimin dhe investimet, Adonis Georgiadis, tha se duke nisur nga fillimi i prillit, mbi 500.000 punonjës do të marrin pagesën prej 800 eurosh në muaj. Ata janë të gjithë të punësuar në rreth 200.000 biznese private të cilët kanë pezulluar përkohësisht kontratat e punës pasi kanë ndalur aktivitetin për shkak të pandemisë. Paketa ka parashikuar 400 milion euro për këto pagesa. Shteti grek do të mbulojë të gjitha sigurimet shoqërore, pensionet dhe nevojat shëndetësore mbi bazën e pagës së secilit. Qeveria vendosi po ashtu të ulë në 6% tatimin mbi vlerën e shtuar për produktet që ndihmojnë në parandalimin e përhapjes së koronavirusit, ku bëjnë pjesë maskat, sapunët, detergjentët, disinfektantët e të tjerë. Masat e reja parashikojnë po ashtu subvencionimin e normës së interesit për kredinë e bizneseve për të paktën 3 muaj, për të gjithë sektorët që preken drejt për drejt nga koronavirusi. Edhe vendet e tjera të botës kanë marrë masa në ndihmë të ekonomisë në kushtet e pandemisë. Qeveria gjermane ka planifikuar një paketë ndihme për punonjësit dhe bizneset prej 40 miliardë eurosh. 32 herë më e madhe është paketa e miratuar nga Senati Amerikan që ka vlerën e 1.3 triliard dollarëve. Në Shqipëri, bizneset, ekspertët e ekonomisë dhe opozita i kanë kërkuar qeverisë që të ndërmarrë masa të ngjashme duke i bërë edhe propozime konkrete. Kryeministri ka premtuar një paketë e cila nuk është bërë publike deri më tani. Por në Shqipëri, cilat janë masat që duhen ndërmarrë për të frenuar një recesion ekonomik? Në lidhje të drejt për drejt, kemi Gjergj Buxhukun, i cili është kreu i Confindustras. Ju përshëndes, zoti Buxhuku, ju i keni ndjekur sigurisht ato që kanë qenë masat e ndërmarra tashmë nga Greqia, por edhe nga qeveritë e tjera. Mendoni se është një shembull për të ndjekur edhe për Shqipërinë? Përshëndetje. Unë i kam parë me kujdes, e kemi studiuar me kujdes masat që kanë marrë vendet e tjera, së fundmi edhe të Greqisë, dhe mendoj që shembulli që mund të jetë më i parafort me realitetin shqiptar është shembulli i Greqisë, natyrisht i përshtatur sipas mundësive financiare dhe realitetit ekonomik dhe të biznesit në Shqipëri. Pra rekomandoj që kjo mund të jetë më e parafort dhe ja vlen që edhe në paketën që po ndërton qeveria shqiptare këto të merret parasysh më tepër shembulli i Greqisë. A keni disa rekomandime konkrete për qeverinë, për masat që duhet të ndërmarrë? Po, janë një sërë rekomandimesh konkrete, por unë thjesht do të ndaja në bloqet kryesore. E para është shumë e rëndësishme të kuptohet se sa janë mundësitë dhe aftësitë financiare të shtetit shqiptar për të siguruar një fond emergjence, pra të dihet se sa do jetë vlera e këtij fondi emergjence i projektuar në të paktën 3 muaj. Sipas të gjithë diskutimeve që kemi pasur me partnerët tanë ndërkombëtar, kjo është një krizë që do të zgjasë relativisht. Kështu që duhet që fondi financiar përkatës i parashikuar duhet ta parashikojë këtë periudhë të paktën 3 muajore. Dhe për këtë i sugjerojmë qeverisë shqiptare që me dorë të hekur në mënyrë sa më të shpejtë duhet marrin kontroll të gjithë prokurimet të cilat po bëhen tani një pjesë madhe sigurimin në gjendje normale, pra të trashëguara nga gjendja e normalitetit, të futen në brenda këtyre burimeve, jo vetëm ato mundësitë të buxhetit shtetit, por të shikohet edhe pushtetit vendor, kompanitë publike, agjencitë publike dhe kështu me radhë. Në mënyrë që ky fond të jetë sa më i matë i mundshëm, sepse e thash që kriza do të jetë relativisht e gjatë. Së dyti, duhet bërë një rishikim urgjent i të gjithë shpenzimeve buxhetore, pra të kemi rialokim të tyre nga gjendja e normalitetit në gjendjen e zakonshme në cilën po kalojmë. Së dyti është shumë e rëndësishme që të bëhet një listë e plotë me prioritare, domethënë duke të ndarë me kategori bizneset dhe qytetarët, të cilët do të përfitojnë nga ky fond i emergjencës, ku në radhë të parë duhet të jenë bizneset të cilat praktikisht janë të mbyllura me ligj. Këto duhet të jenë në vend të parë. Së dyti janë bizneset të cilat janë të prekura nga kriza. Në fakt, unë doja pikërisht të ndaleshim tek shumë e rëndësishme për të ndarur sigurisht tek biznesi, tek sektori i biznesit, por edhe ai prodhuesi. Është situata aktualisht nisur edhe nga masat e ndërmarra në parandalimin e përhapjes së Covid-19. Po pikërisht, këtu desha të thoja edhe faktin që e para do të jenë bizneset të cilat janë mbyllur me ligj, të dyta do të janë bizneset të cilat praktikisht janë prekur nga kriza, dhe këtu futet një pjesë e madhe e bizneseve të cilat janë të prekur në mënyrë indirekte, sidomos industri. Ndërkohë që rekomandojmë që të fundit të cilat duhet të jenë në radhën e kategorive prioritare përfituese duhet të jenë ato kompani të cilat kanë përfituar nga koncesione, PPP e kështu me radhë. Ndërkohë, për gjendjen e aktuale do kemi të dhëna se kemi një akomodim, ta quajmë, në mënyrë relative me këto kushtet e jashtëzakonshme, por ndërkohë i kërkojmë qeverisë shqiptare që për të ndihmuar për ta kthyer gjendjen aty ku është e mundur sa më afër normalitetit, sepse dihet që sa më e vogël
të jetë fatura kosto e sotme, pra kthimi në normalitet sot, aq më lehtë do të jetë kosto financiare e faturave nesër. Ne rekomandojmë që për të qenë në rregull dhe bizneset me ligjin, së pari të bëjë disa protokolle për vetë karantinimin, që të jenë ligjore, pra të dihet se kush do të jenë. Së dyti të shikojë një lehtësim relativ të lëvizjes, të fashave orare të lëvizjes, dhe së treti duhet që të kemi parasysh që të ndërtoj në mënyrë gjeografike se ku janë ato zona të cilat biznesi një panoramë shumë e qartë në fakt kjo. Po është ka shumë. Ju falenderoj shumë për gjitha detajet, por edhe ato që ishin rekomandimet tuaja. Ne do të ecim në temë të tjera informacione, duke u ndalur këtë herë tek Forumi Ekonomik Mbar Shqiptar, i cili përfshin edhe shoqata biznesi nga Shqipëria, Kosova dhe Maqedonia e Veriut, të cilat i kërkojnë qeverisë që të zbusë masat e marra në kuadër të parandalimit të virusit COVID-19 dhe të lejojë edhe lëvizjen e qytetarëve si dhe hapjen e bareve dhe restoranteve. Në një letër dërguar kryeministrit Edi Rama, ata argumentojnë se situata po sjell humbje për sektorin e tregtisë dhe shitjeve dhe kërkojnë marrjen e masave në rritjen e testimeve dhe izolimit të popullatës së prekur. Ata po ashtu kërkojnë hartimin e protokolleve për mbrojtjen e punonjësve dhe marrjen e lehtësive fiskale të pagesave të taksave në këtë situatë për të ardhur sigurisht në ndihmë biznesit. Shërbimi në banka ka vazhduar normalisht gjatë ditës së sotme, ndërsa puna e personelit është përshtatur sipas orareve të reja të lëvizjes, por shoqata e bankave kërkon shpejtësi për dhënien e autorizimit të lëvizjeve së grupeve të sigurisë në mënyrë që të bëhet edhe furnizimi i bankomatëve. Bankat kanë nisur të përshtaten me orare të reja të lëvizjes së qytetarëve, por fashat e vendosura nga qeveria kanë krijuar radhë. Në një intervistë për televizionin Klan, sekretari i përgjithshëm i shoqatës së bankave Spiro Brumbulli thotë se dita e sotme ka qenë fazë eksperimentale dhe se bankat po përpiqen të ofrojnë shërbimet brenda orareve ku lëvizja e qytetarëve është e lejuar. Përveç faktit që mund të ketë vështirësi në ardhjen e punonjësve, ne nuk shikojmë vështirësi nga ana e bankës. Vështirësi do jetë nga ana e klientit, sepse ai është i kufizuar në lëvizjet, sepse punonjësi i bankës mund të vijë në mëngjes edhe në orën 6 dhe pastaj do mbetet deri në orën 18 në ambientet e bankës, po klienti nuk vjen dot. Problemet që po hasin sot bankat e nivelit të dytë lidhen me dhënien e autorizimeve për lëvizjen e grupeve të sigurisë dhe furnizimin me kesh të bankomatëve apo riparimin e defekteve. Kam bërë aplikime disa herë me email dhe me telefon jam munduar të lidhen dhe nuk po marrin përgjigje. Kjo e vështirëson sidomos cilësinë e shërbimit për ATM. Mendoni që mund të jenë 4 ditë të mbyllura prapë të fundjavë dhe gatishmëria duhet jetë maksimale. Lidhur me vendimin e kryeministrit dhe Bankës së Shqipërisë për të pezulluar këstet e kredis për kredimarrësit që u është prekur aftësia paguese nga situata e masave të marra kundër përhapjes së COVID-19. Shoqata thotë se kjo mas po zbatohet dhe nuk kundërshtohet nga asnjë bankë, vetëm se shtyrja është rast pas rasti për personat që kanë të ardhurat të reduktuara nga kjo situatë. As bankat nuk vendosin dot pa dëshirën e klientit, sepse kredia është kontratë midis kredimarrësit dhe kredidhënësit. Dhe asnjë forcë tjetër, përveç dëshirës së dy palëve ose një vendimi gjykate, mund ta cënojë këtë kontratë. Shoqata e bankave rekomandon që marrëveshja për shtyrjen e pagesës së kredisë të negociohet përmes telefonit dhe të shmanget paraqitja fizike në degët e bankave. Raporti më i fundit i Institutit të Lartë të Shëndetësisë në Itali vërteton se shumica dërmuese e vdekjeve në këtë vend janë të moshuarit. Madje ka edhe një studim tjetër që vërteton se 70% e të vdekurve janë meshkuj. Raporti më i fundit i Institutit të Lartë të Shëndetit në Rom konfirmon se shumica dërmuese e viktimave të koronavirusit janë të moshuar. 80 vjeç është mosha mesatare e të 2978 të vdekurve, për të cilëve shumica janë meshkuj. Raporti konstaton se mbi 70% të vdekurve janë burra, me një moshë mesatare për rreth 79 vjeç. 30% që i mbetur janë gra me një moshë mesatare akoma më të lartë, mbi 83 vjeç. Pjesa më e madhe të moshuarve kanë vuajtur edhe nga sëmundje të tjera. Vetëm 22 prej viktimave janë në 50 vjeç, ndër të cilët 17 persona i përkasin moshave nga 40 deri 50 vjeç, ndërsa 5 të tjerë janë nën 40, por në raport theksohet se të gjithë viktimat nën 50 vjeç kanë pasur probleme të tjera shëndetësore dhe koronavirusi u ka përkeqësuar gjendjen. Raporti thekson se 68.3% e personave që kanë humbur jetën kanë pasur patologji të tjera si sëmundje kardiovaskulare në rrugët e frymarrjes, diabet e të tjerë. Pyetja që shtrojmë të gjithë është pse Italia ka më shumë viktima nga të gjithë vendet e tjera europiane dhe madje renditet e dyta në botë pas Kinës.
Përgjigje është thjesht, duke qenë se koronavirusi prek të moshuarit që janë kategoria më e prirur ndaj problemeve shëndetësore dhe kanë një sistem imunitar të dobët, Italia është ndër vendet me popullsinë më të plakur në botë. Mosha mesatare e popullsisë vitin e kaluar ishte mbi 45 vjeç dhe ishte rritur me 2 vite krahasuar me 2011-ën. Parashikohej që deri në mesin e këtij shekulli, mbi 40% e popullsisë të ishte mbi 60 vjeç. Krahas vaksinave shpresë për trajtimin nga koronavirusi, një pandemi globale, tashmë japin edhe ilaçet. Në Itali dhe Francë konkretisht ka të shëruar plotësisht pasi janë trajtuar me 2 ilaçe të ndryshme. Krahas vaksinave, shpresë në luftën kundër koronavirusit po japin edhe ilaçet. Një prej medikamenteve që po japin rezultat është ilaçi eksperimental Remdesivir. Përmes kurave me këtë ilaç një infektuar është shëruar plotësisht në Itali, në klinikën San Martino në Genova. I shëruari është një 79 vjeçar i cili kishte filluar kurimin më 7 mars. Ai rezultoi negativ ndaj koronavirusit në 2 testet e kryera së fundi dhe brenda pak ditëve do të dalë nga spitali. Rezultate shpresëdhënëse japin edhe disa pacientë të tjerë që po kurohen me Remdesivir. I njëjti ilaç është përdorur edhe në kurimin e shumë pacientëve në Kinë, ndërsa në Francë rezultate ka dhënë klorokina, ilaçi që përdoret kundër malarjes. Nga testet klinike ka rezultuar se 3/4 e pacientëve të trajtuar me këtë ilaç janë shëruar brenda 6 ditëve dhe kanë dhënë rezultate negative më pas ndaj testeve të koronavirusit, ndërsa 90% të prekurve që nuk janë trajtuar me ilaçe vijojnë të jenë të infektuar. Numri i të prekurve me koronavirus është rritur edhe në Maqedoninë e Veriut. Na jep detajet dhe informacionet më të reja gazetarja Xhumadie Ibrahimi. Xhumadie, sa ka shkuar numri aktualisht dhe si është gjendja e këtyre pacientëve? Përshëndetje Brikena, atëherë numri të infektuarëve me virusin korona këtu në Maqedoninë e Veriut ka arritur në 43 persona. Gjatë ditës së sotme kemi edhe rastin e parë i cili është shënuar në qytetin e Gostivarit. Bëhet fjalë për një 45 vjeçare e cila ishte kthyer nga Gjermania me simptoma të virusit korona dhe pacientja është paraqitur vetë në spitalin infektiv. Me çka domethënë numri në vazhdimsi po rritet dhe gjatë ditës së sotme po testohen edhe të dyshuar të tjerë ku Ministri i Shëndetësisë Venko Filipçe por informacione të radhës do të jep në preskonferencën e përcaktuar për më orën 18. Mirë po pas shpalljes së gjendjes së jashtëzakonshme gjatë ditës së dieshme nga ana e presidentit të vendit Stevo Pendarovski, gjatë ditës së sotme kryeministri teknik Oliver Spasovski ju drejtua qytetarëve duke ju bërë apel që t'i respektojnë rekomandimet e qeverisë dhe masat të cilët tani më i ka ndërmarrur qeveria në këtë gjendje të jashtëzakonshme në të cilën për momentin është vendi. Ai theksoi se në qoftë se eventualisht nuk do të respektohen këta masa, do të detyrohet shteti që të merr edhe masa më të rrepta duke përfshirë edhe kufizimin e qytetarëve për të dalë për t'i kryer edhe shërbimet e tyre pa nevojë. E qartë, në fakt e nevojshme të merren këto masa drastike. Xhumadie, unë të falenderoj për detaj. Do ndalemi tani tek një hartë që është publikuar nga shkencëtarët amerikanë të cilët kanë paraqitur zonat e globit ku koronavirusi ka kushtet më të mira për të përhapur. Shqipëria është një ndër këto vende. Kjo hartë e botës tregon zonat ku koronavirusi është i prirur për të përhapur më së shumti. Brezi i gjelbër, ku bën pjesë edhe Shqipëria, është zona që ka kushtet më të favorshme për këtë virus që vijon të përhapet me ritme të shpejta. Harta është përpiluar nga shkencëtarët e Universitetit të Marylandit, të cilët thonë se jashtë quajtur korridori i gjelbër ka temperatura mesatare 5 deri 11 gradë Celsius dhe nivel lagështie që varion nga 47 deri 79%. Brenda këtyre standardeve është veçanërisht rajoni i Lombardisë në veri të Italisë, vatra e përhapjes së koronavirusit në botën perëndimore, që për periudhën janar-shkurt kur u shënua përhapja masive e virusit, temperatura mesatare ishte 9 gradë Celsius dhe lagështia mes 68 deri 75%. Pikërisht në këtë periudhë u përhap virusi edhe në Wuhan të Kinës kur u shënua një mesatare temperaturash prej 6.8 gradë Celsius. Në të njëjtin nivel është Seuli, Teherani e të tjerë vende ku është përhapur masivisht koronavirusi. Vendet imune me sa duket janë ato që shtrihen pranë brezit të ekuatorit. Ekspertët besojnë se në verë koronavirusi mund të zhduket, por mund të rikthehet përsëri në vjeshtë. Mjekët dhe infermierët janë kategoria më e rrezikuar e punonjësve në këtë situatë pandemie të koronavirusit që po kalon globi. New York Times ka renditur edhe disa kategori të tjera që po ashtu janë në kontakt të vazhdueshëm me personat që mund të jenë bartës të virusit.
Mjekët dhe infermierët në përqendrat shëndetësore janë kategoria më e rrezikuar e punonjësve mes pandemisë së koronavirusit. Kjo kategori është më e ekspozuar ndaj të infektuarve, por po ashtu mjekët dhe infermierët janë shpesh të detyruar të mos e respektojnë distancën e qëndrimit larg personave të tjerë në ambientet e punës. Përmes këtyre dy faktorëve, New York Times ka bërë edhe një renditje të profesioneve më të rrezikuara nga koronavirusi. Pas punonjësve të klinikave dhe spitaleve, për nga shkalla e rrezikshmërisë, renditen infermierët dhe punonjësit social që ndihmojnë të shëmurët dhe të moshuarit në shtëpitë e tyre. Në Shtetin Federal Amerikan të Washingtonit ka pasur 25 raste të vdekjeve dhe të paktën 70 të infektuar me koronavirus nga kjo kategori punonjësish. Në listën e rrezikut janë po ashtu edhe punonjësit e ndihmës së shpejtë, si ekipet e autoambulancave, zjarfikësit dhe policët, por edhe punonjësit e furrave të bukës, fast foodeve apo kafeterive që janë në shërbim në këtë situatë të gjendjes së jashtëzakonshme në shumicën e shteteve të botës. Problematik sipas New York Times është fakti që këto ditë shumë punonjës që nuk kanë paga të larta qëndrojnë në punë edhe pse janë të sëmurë, pasi shumë kompani refuzojnë t'i paguajnë. Në Kosovë tashmë nuk flitet më për koronavirusin, por për zhvillimet politike. Do të na njohë me të rejat atje gazetarja Blerta Dalloshi Berisha. Blerta, në fakt kryeministri Kurti ka thënë brëmë se dëshiron që të ketë lidhjen demokratike në qeveri, por cili është qëndrimi i LDK-s nga ana tjetër? Avion ajo edhe me procedurat e asaj që nisi pra mocionit të mosbesimit? Përshëndetje Brikenda, fillimisht desha të njoftoj me një lajm të mirë që ende nuk kemi sot rast të konfirmuar me koronavirus, pavarësisht situatës politike që po ndodhet. Megjithatë, Lidhja Demokratike e Kosovës ka vazhduar me procedurat për mocionin e mosbesimit, pasi që sot është mbledhur dhe ka thënë që nesër zyrtarisht do t'i njoftoj edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës se do të largohen nga kjo qeveri, siç e cilësuan ata më anti-amerikane deri më tash. Megjithatë, kreu i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Isa Mustafa, është takuar edhe me kreun e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, si dhe atë të Fatmir Limaj të nismës socialdemokrate, ku kanë diskutuar për mocionin e mosbesimit dhe votimin. Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës dhe nisma kanë premtuar se do të votojnë mocionin e mosbesimit, ndërsa kreu i LDK-s nuk është takuar ende me kryetarin e PDK-s Kadri Veseli, thuhet se nuk do ta kontaktojnë fare. Megjithatë, zyrtarët të Partisë Demokratike të Kosovës kanë thënë se ende nuk kanë vendosur. Shumë e nevojshme në fakt që të gjendet një zgjidhje në situatën në të cilet ndodhet vendi prej koronavirusit. Berta, unë të falenderoj për detajet, ne me Kosovën kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ, ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkë mirë takofshim.